mund busqeshni sepse me sigurimin e sasive të konsiderueshme të vaksinave që ne japim mundësinë të fillojmë vaksinimin intensiv, ne faktikisht vëmë një bazë të arsyeshme për të pasur një sezon turistik më të lehtë. Sigurisht që ne kemi mësuar nga sezoni i shkuar, që ishte një sezon jashtëzakonisht sfidus për shkak të pandemisë, dhe patjetër që edhe këtë vit ne në radhë parë njëherë do të sigurojmë që kufiri ynë me Kosovën të jetë absolutisht i hapur. Në radhë dytë do të bëjmë gjithçka që na takon nga ana jonë që në aspektin e kornizës aktiviteti turistik, të gjithë ju dhe gjithë kolegët tuaj të kenë sa më pak shtrëngesa, dhe së treti duke pasur, siç e thash, mundësinë që të bëjmë një vaksinim intensiv, ne do të zhvillojmë me shumë këmbëngulje të gjithë procesin e vaksinimit, me synimin që brenda muajit qershor maksimumi, por duke u pjekur që kjo të ndodhë deri në fund muajit maj, të kemi vaksinuar gjysmë milioni qytetarë, edhe të vazhdojmë ditë pas dite të rrisim këtë numër. Vaksinimi është themelor për këputjen e sa më shumë halkave të zinxhirit infektimeve, dhe është shumë e rëndësishme që paralisht me vaksinimin të jemi të vëmendshëm, të jemi të kujdesshëm, të respektojmë rregullat, sepse përndryshe faktikisht bëhemi ne pengesa për të dalë sa më shpejt nga ky tunel ku më në fund po shohim dritë. Dhe besoj që faktet flasin vetë, lidhur me ndryshimin e rëndësishëm që ka ndodhur në sektorin e turizmit, por patjetër të gjitha eksperiencat tuaja dhe gjithçka që ne kemi arritur të dëgjojmë, të mësojmë për jush, tregojnë shumë qartë që potenciali është ende shumë i madh dhe mundësitë janë ende shumë të mëdha. Ajo që unë do t'i shtoja asaj që tha Blendi lidhur me Durrësin si pika më e fortë e gravitetit të industrisë turistike në Shqipëri, është që ne mund të themi me plot gojen se me ndërhyrjet e rëndësishme që planifikojmë të bëjmë në këtë territor gjatë mandatit tretë, do të jemi një suport jashtëzakonshëm për gjithë industrinë e turizmit. Ndërhyrjet cilat do të rrisin eksponencialisht peshën e Shqipërisë në hartën e turizmit mesdhetar, do të rrisin në mënyrë të ndjeshme arsyet, numrin arsyeve për të ardhur në Shqipëri dhe përkatësisht në Durrës, dhe do të rrisin patjetër mundësitë e të gjithë operatorëve turistik për të